procesit dhe nxjerrjen e raporteve. For us, the OSCE mainly recognized that there is already collaboration with OSCE, which has supported us. Korçës ka një bashkëpunim me prezencën e OSBE-s, e cila na ka kënaqësi për mua të mirëpres sot në Bashkinë e Korçës, ambasadorin e prezencës të OSBE-s në video. Yes, I do. Few words. Absolutely. Can you come closer? Thank you. The center. That's okay. Thank you so much. I feel a little bit surrounded now. Duket sikur më rrethuat. Gati? Gati? Zoti ambasador, Mr. Ambassador, when is it expected for the OSCE the report will be issued about the last elections? Well, usually the final ODIHR report sees the light after 2.5 months, 3 months after the elections. It's not something that is enshrined, carved in the stone, so there is not a precise date, but traditionally this is the sort of time frame. Zakonisht, raporti përfundimtar i ODIHR-it del në dritë diku ke 2 muaj e gjysmë apo 3 muaj pas zgjedhjeve. Kjo datë nuk është e shkruar në gur, por nga tradita kështu ka ndodhur që ka dalë për 2 muaj e gjysmë deri në 3. Në vlerësimin tuaj zgjedhjet e 25 As you think the elections of the 25th of April, did they comply with democratic standards? Listen, we've all read the interim report of ODIHR. He said a number of things. It provided us with a number of elements. If you agree with me, I would wait for the final report before we comment what ODIHR will write. Ne të gjithë kemi lexuar raportin ndërmjetëm të ODIHR-it, aty në fakt përmenden disa elemente, përmenden disa gjëra. Nëse jeni dakord me mua, them që të gjithë të presim të dalë raporti përfundimtar dhe pastaj të lexojmë të gjithë së bashku. However, in the interim report, the interim report says that. Says that what? So what does, he's referring it strangely, what does the interim report say? Does the interim report say that the elections were certified, meaning they were okay, because all Albanian institutions have actually accepted or admitted those elections? Do you share the same opinion? You know, the ODIHR report doesn't say elections are certified. ODIHR is not a notary. ODIHR observed the process, and my understanding on the report is that the interim report was a substantially good report. And again, I do not work on provisional documents. I work on final documents, because this is a serious topic and we have to be very professional, and so I would myself wait to see the final report before we offer comments that are grounded on something and rational. Në fakt, raporti i ODIHR-it nuk bën certifikim, vetë ODIHR-i bën vëzhgim të procesit. Unë do thoja që ne duhet të presim të dalë raporti përfundimtar, sepse unë vetë duhet të punoj me gjërat përfundimtare. Dhe në atë mënyrë do kemi edhe përfundime më racionale, por në thelb raporti do tregon disa përmirësime. What I can tell you is that as the OSCE presence in Albania during the preparation of the elections, we had very good relations, very concrete, with the Central Electoral Commission and all the political forces sitting within the Central Electoral Commission. And I found it very encouraging. I found it a very positive message.
Ajo që mund të them unë është që ne si prezencë OSBE-s në Shqipëri kemi pasur bashkëpunim shumë të mirë përpara zgjedhjeve, edhe me partitë politike dhe me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, dhe mendoj se kjo është diçka mjaft inkurajuese. As you know, we also had a very good partnership with the Albanian State Police. The presence offered training, very concrete trainings, that in cascade were benefited by something like 7,000 Albanian police servicemen. Gjithashtu në prezenca e OSBE-s në Shqipëri ka pasur partneritet të mirë përpara zgjedhjeve edhe me policinë e shtetit dhe ne kemi ofruar atyre trajnimeve. Dhe këto trajnime në formë kaskadë, pra njëri pas tjetrit, mund të thuhet se kanë përfituar rreth 7.000 efektiv të policisë shqiptare. We launched information campaign of awareness raising, advocating for an active participation to the electoral process of young people. And youth was one of the topics I discussed a moment ago with the mayor of Korçë, for instance. Ne në fakt kemi nxjerrur një fushat ndërgjegjësuese për qytetarinë veprore dhe që rinia të merrte pjesë në zgjedhje dhe të ishte interesuar. Dhe tema e rinisë është në fakt dhe një nga çështjet që diskutova me kryetarin e bashkisë. But monitoring is another issue, and this is made by ODIHR. Ama mbikëqyrja është diçka tjetër dhe mbikëqyrja bëhet nga ODIHR. Mr. Ambassador, in Albania, the procedure studied to change the members of AMA, the Audiovisual Media Authority. Would you say that such a procedure is fair to do changes in this moment without having yet the new parliament in place? This is a very important question. Në fakt është pyetje shumë e rëndësishme. Let me answer it very sincerely. Dhe unë po i përgjigjem në mënyrë shumë të sinqertë. I'm always in favor of an open, transparent, and inclusive approach when it comes to reforms. Gjithmonë unë mbështes përqasje transparente dhe të hapura kur trajtojmë dhe flasim për reformat. And media is one of these important fields. Dhe media është një prej fushave të rëndësishme. One last question, but I want to go back to the elections. The chair of the DP, Luzin Basha, calls this process a masquerade, the last election process. I read it also. Yes. Edhe unë kam lexuar këtë gjë. I've read it. Edhe unë kam lexuar. Just read it, or you have a comment about that? No, because he doesn't recognize the electoral process, and he actually goes a further step by calling it a masquerade. I think that I will have a meeting with Honorable Basha very, very soon, and that will be an excellent opportunity to talk to him directly, to hear from him. Of course, we are in contact with the parties representing the opposition, and I'm always very respectful to the views of each and every Albanian political force. So there is no element coming from the full spectrum of the Albanian political force that I do not take into account seriously in my daily work. Unë së shpejti planifikoj të kem një takim me zotërin e nderuar, me zotin Basha, dhe në fakt këtë çështje mund të diskutoj drejt për drejt me të. Unë në fakt jam mjaft interesuar të dëgjoj të gjitha pikpamjet e të gjitha partive opozitare në Shqipëri dhe madje do shtoj edhe më tej duke thënë çdo pikpamje e të gjithë elementeve të spektrit politik shqiptar është me interes për mua dhe i marr shumë seriozisht gjërat që dëgjoj. And let me tell you that precisely for these reasons, for the respect I pay to even very diverse political positions in your country, and because I'm fully cognizant of the role of the presence as partners of Albania, I'm here to support Albania.
Dhe pikërisht në këtë kuadër, në kuadrin e respektit që unë kam për pikpamjet e partive politike në Shqipëri, por duke pasur njëkohësisht parasysh dhe rolin që ka prezenca e OSBE-s, dua të theksoj këtë që unë e mbështes plotësisht Shqipërinë. And for these reasons, we made an enormous effort in supporting Albania during the preparation of the elections. But your question is again related to the outcome, to the results, to the process, and that we have to wait for the final report that ODIHR will present to us. Dhe është pikërisht kjo një nga arsyet kryesore sepse neve bëm përpjekje të mëdha për të mbështetur Shqipërinë në lidhje me procesin zgjedhor, por përpara zgjedhjeve. Kjo është ajo që bëm neve si prezencë, kurse pyetjet e juaja më shumë kanë të bëjnë me vetë procesin apo dhe me rezultatet e tij. Dhe për të përgjigjur kësaj pyetje ne do të presim raportin përfundimtar të ODIHR-it. And I can tell you already since now that once the final report will be released, the presence will be again fully available to work on the eventual recommendations. It's an engagement, a commitment I'm taking since now. Political forces are fully aware of this. The CEC is fully aware of this. If requested, we are ready to restart working for the implementation of eventual recommendations. Dhe një gjë mund të them që tani, me të dalë raporti përfundimtar i ODIHR-it, prezenca e OSBE-s në Shqipëri do jetë e gatshme për të ndihmuar për zbatimin e rekomandimeve potenciale që ai raport do të ketë. Dhe këtë po ja them publikisht të gjithëve që tani që para se të dalë vetë raporti, dhe është një fakt në fakt që e din edhe për politike, që ne këtu jemi dhe jemi të gatshëm, është fakt që e din dhe KQZ-ja dhe po, ne qëndrojmë gati nëse na kërkohet të ndihmojmë për zbatimin e rekomandimeve të raportit. And these are fundamental topics for a very substantive debate that will have to take place in the new parliament, in the new assembly, among all the political forces in September. Dhe këto janë çështje me shumë rëndësi për të pasur një diskutim të vërtet nga parlamenti i ri, që do përfaqësohet nga autoforca politike të reja, apo sipas formatit të ri në shtator. Faleminderit. Grazie. Thank you to you. Thank you. And I cannot wait to have another opportunity to come and spend more time without ties, without jacket. Thank you for receiving me in this city, which is one of the cultural cradles. Thank you very much, Mr. Mayor, Madam. Thank you for your kind and very Visit culture and touristic aspect. To see the museums, the World Bazaar, and all the other artistic. Qytetin e Korçës nga pikpamja turistike, pra atë se çfarë qyteti ofron më parë, mundësi bashkëpunimi në projekte të tjera apo në fushat të bashkëta të Summer camps for the youth. Unë dëshiroj të bashkisë, siç ishte ajo organizimet të kampeve verore për fëmijët. Projekte të tjera, siç është ngritja e Këshillit të Sigurisë Publike.